Me ngrojen e temperaturave, rritet numri i mjeteve lundruese turistike në brigjet shqiptare. Në portin e Durrësit dhe më të madhi në vend, janë të shumë jahte turistike që mbrin në këto port gjatë stinës së pranverës dhe në verë. Kështu ka ndodhur edhe këtë fillim jave. Still, është jati që ka mbritur këtë të hënë. Njihuni me jatin eksplorues Still, i cili është vizitori i kësaj të hëne në portin e Durrësit, bën me dije autoriteti portual. Still karakterizohet nga një struktur alumini prej 55 metra i gjatë, zhytje maksimale deri në 3.3 metra dhe një kapacitet mbajtës prej 78 tonësh. Ai lundron në flamurin e ishujve Kaiman, ka mbritur në brigjet e Durrësit nga porti i Porti Novo në Malin e Zi dhe do të vijoj itinerarin e ti në brigjet e tjera të Adriatikut, thot APD.